politik, ndërsa duhet theksuar se pas pritjes së liderëve, kryeministri Rama hapi punimet e këtij samiti, duke u bërë thirrje liderëve që të bashkëpunojnë më shumë për zbatimin e këtij plani ose siç u shpreh ai në fjalën hapse, të gjithë dështojmë së bashku dhe duhet bëhemi pjesë e bashkimit evropian. Këto janë momente nga fotoja familjare pas përfundimit të panelit të parë të diskutimeve ku si shikohet pranishëm janë Aleksandar Vučić, presidenti i Serbisë, po kështu kryeministri shqiptar nga Maqedonia e Veriut që bëhet fjalë pikërisht për zotin Talat Xhaferi dhe vlen për të theksuar se po diskutohet në këto panele sidomos për planin e rritjes ekonomike dhe hapat e nevojshëm që duhet marrin shtetet e Ballkanit Perëndimor me njëri tjetrin, madje ndër të tjera. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama përsëriti edhe një herë në fjalën hapse të këtij samiti se kamionët tan nuk duhet qëndrojnë më shumë se 3 orë në pritje, shprehur ai. Në fakt është diçka që kreu i qeverisë shqiptare ka përmendur shpesh në takimet rajonale, jo vetëm në këtë samit që po mbahet sot këtu, por edhe para disa muajsh që i parafundit u mbajt në Shkup të Maqedonisë Veriut. Këto janë edhe foto familjare cila u bë pra pak minuta më parë. Duhet theksuar gjithashtu se një ditë më parë Shqipëria dhe Tirana mi priti edhe një tjetër samit të rëndësishëm, siç ishte ai pra për të mbështetur Ukrainën, ku ishte i pranishëm gjatë gjithë ditës në Tiranë dje vet presidenti Ukrainas Zelenski, ku u diskutua një sër çështjesh, ku ai kërkoi më shumë ndihmë dhe bashkëpunim me vendet e Ballkanit Perëndimor për prodhimin e armëve dhe municioneve dhe propozoi gjithashtu edhe një samit mes vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe Ukrainës për sa i përket sigurisë dhe paqes në Evropë. Këto janë, kjo është foto familjare, ka folur dhe vet Varheli, i cili është shprehur se bëhet do dyfishojnë ndihmën ekonomike për vendet e Ballkanit Perëndimor dhe vlen për të theksuar gjithashtu prania edhe e liderve nga vendet e Ballkanit Perëndimor. Do të zhvillohet ky samit me kuptohet panelet janë me dyert të mbyllura, mbas do të ketë një konferencë për shtyp që mendohet të jetë rreth orës 12:30 mes kryeministit të Shqipërisë Edi Rama për dhënë më shumë detaje dhe komisionerit për zgjerim Varheli i cili ndodhet në Tiranë gjatë ditës së sotme. Një ditë më parë, ai kishte vizitë zyrtare në Podgoricë të Malit të Zi. Mirë, ne do të kemi më shumë detaje se çfarë është diskutuar dhe çfarë pritet të diskutohet dhe duhet theksuar gjithashtu se këto detaje do t'i marrim nëpërmjet lidhjeve tona të drejtë për drejta. Nëse kam gati kolegen Raziela Myslimaj, pas do t'lidhemi dhe me kolegët e tjerë në teren, pasi kryeqyteti sot, pra edhe gjatë ditës së sotme, ka një vëmendje të veçantë për sa i përket këtij samiti, është dita e dytë edhe pse dy samitet janë të ndryshëm nga njëri tjetri. Përshëndetje Raziela, për gjithë ata që sapo kanë mbritur në ekranin ton, pra kemi pjesëmarrjen e 6 liderëve nga Ballkani Perëndimor dhe ku është vendosur theksi në fjalën hapse nga kryeministri Rama dhe zoti Varheli. Të përshëndes, Nertil, në fakt do të duhet të ishin të 6 liderët e vendeve të Ballkanit Perëndimor, megjithatë dy prej tyre mungojnë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk ka marrë pjesë në këtë samit, pasi ka patur angazhime të tjera të paracaktuara më herët, të paktën kjo është thënë nga zyra e shtypit të qeverisë së kryeministrit Kurti, po ashtu mungon edhe kryeministri i Malit të Zi Miloj Kospajić, i cili nuk është i pranishëm dhe nuk ka, le të themi, asnjë përfaqësi tjetër në nivel zëvendës kryeministrash, apo përfaqësi tjetër, sa i takon mos prezencës së kryeministrit Kurti, ai mungon vetëm fizikisht, pasi do të jetë i pranishëm përmes një video mesazhi gjatë punimeve të këtij samiti. Punimet kanë filluar rreth orës 10, pasi kryeministri Edi Rama ka pritur delegacionet e të gjithë të pranishmëve në këtë samit të Ballkanit Perëndimor. Janë pritur fillimisht në nivel teknik drejtorët e më pas edhe përfaqësuesët, liderët e vendeve të Ballkanit Perëndimor, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, Borjana Kristo është presidentja e Këshillit të Ministrave të Bosnjë e Hercegovinës dhe po ashtu Talat Xhaferi, kryeministri i ri, kryeministri shqiptar i Malit të Zi, ndërsa në nivel zyrtar është Brukselit përfaqësohet nga komisioneri për zgjerim Oliver Varheli. Me nisjen e punimeve për mediat është publikuar vetëm fjala hapse e kryeministrit Edi Rama dhe komisionerit për zgjerim Oliver Varheli, të cilët kanë bërë thirrje
për më shumë bashkëpunim mes vendeve të rajonit. Ajo që ka duat të veçoj nga fjala e kryeministrit Edi Rama është thirrja për më shumë bashkëpunim, pasi është vetmja mënyrë se si do të mund të integrohemi në Bashkimin Evropian, tha kryeministri Edi Rama, dhe u bëri thirrje liderve vendeve të rajonit që të lënë pas ndasit dhe të bashkëpunojnë për të forcuar tregun e përbashkët rajonale më pas me synimin për të synimin për të orientuar pra drejt integrimit evropian dhe drejt tregut të përbashkët të Bashkimit Evropian. Do kemi dhe marrëveshje të nënshkruara Razila përpos le të themi këtij përpos tryezave me dyert të mbyllura, pra në tryezë do të jenë edhe marrëveshje mes vendeve të Ballkanit Perëndimor. Do të ketë një marrëveshje në Ertil, e cila do të firmoset në orën 12 nga ministra e arsimit Ogerta Manastirliu, rektori i Universitetit të Tiranës Artan Hoxha dhe po ashtu dhe nga rektoria e Kolegjit të Evropës Federica Mogherini, në prani patjetër të kryeministrit Rama dhe komisionerit Varheli. Pra do të ketë një marrëveshje bashkëpunimi në fushën e arsimit me Kolegjin e Evropës për të pasur më shumë bashkëpunim pra mes vendeve përkatëse. Është vetmja marrëveshje që është bërë publike të paktën nga agenda që është publikuar më herët. Punimet e samitit do të vijojnë me dyert të mbyllura, janë dy sesione të cilat janë paracaktuar. Është sesioni i parë i cili tashmë ka nisur dhe duhet jetë drejt fundit, i cili do të fokusohet tek hyrja në tregun e përbashkët rajonal. Më pas do të zhvillohet firmosja e marrëveshjeve mes ministres Ogerta Manastirliu dhe rektores Kolegjit Evropës për të vijuar më pas me panelin e dytë të punimeve që do të fokusohet tek plani i rritjes ekonomike i propozuar më herët edhe nga Komisioni Evropian dhe nga Presidentja Komisionit Evropian Ursula von der Leyen dhe flet konkretisht për 6 milion euro grante për vendet e rajonit në mënyrë që këto vendet kenë mundësinë të rrisin ekonomit e tyre me të paktën 10%, por fokusi sigurisht do të jetë tek tregu i përbashkët rajonal, te mirë funksionimi i tregut. Dhe kryeministri Edi Rama gjatë fjalës së tij hapse deklaroi gjithashtu se në qershor do të punohet, do të aplikohet për zonën euro, pra në tregun e përbashkët rajonal dhe vendet do të punojnë dhe duhet të punojnë për të arritur dhe për të pasur një treg të unifikuar si e vetmja mënyrë, tha kryeministri Edi Rama, për të përparuar drejt Bashkimit Evropian. Pas firmosjes së marrëveshjes dhe pas përfundimit të dy paneleve, do të ketë edhe një konferencë të përbashkët për shtyp në Ertil në orën 12:30 është paracaktuar, është parashikuar të mbahet, megjithatë mund të ketë vonesa të vogla për shkak të zhvillimeve të punimeve, varësisht se si do të ecin ato deri në orën 12:30, do të mbahet mes kryeministrit Edi Rama dhe komisionerit për zgjerim Oliver Varheli, ku do të jepen edhe konkluzionet përfundimtare të punimeve të këtij samiti, që do të fokusohet si që të thashe dhe më herë tek plani i rritjes ekonomike dhe unë do doja të sillen vëmendje planin e rritjes ekonomike përveç 6 milion eurove grante, pra që marim nga Komisioni Evropian me në fokus zhvillimin e tregut përbashkët rajonal, janë 4 shtylla kryesore ku bazohet ky plan i rritjes ekonomike për rajonin. Shtylla e parë dhe kryesoria do tjetë forcimi i integrimit ekonomik në tregun e Bashkimit Evropian, atë për të cilën pak të synojnë vendet e rajonit. Shtylla e dy do tjetë forcimi integrimit ekonomik brënda Balkanit Perëndimor, pra thirrja që ka bërë vazhdimisht kryeministri Edi Rama, por edhe zyrtarët e lartë Bashkimit Evropian për të pasur një treg unik të përbashkët në mënyrë që të ecet dhe në mënyrë që të zhvillohen ekonomit e vendeve të rajonit. Shtylla e tretë dhe kryesore e këtij plani të rritjes ekonomik është përshpejtimi i reformave kryesore dhe bëhet fjalë për sundimin e ligjit, pra reformën në drejtësi, por edhe reformat ekonomike kryesisht me tërheqjen e investitorëve, e sa më shumë investitorëve të huaj në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Dhe shtylla e katërt dhe shumë e rëndësishme është rritja e asistencës financiare nga Bashkimi Evropian për të ndihmuar në eturin e këtyre reformave dhe këtu kjo pik e fundit dhe kryesore i referohet edhe granteve që do të marrim nga Komisioni Evropian 6 miliard euro ndihmë.
ekonomike për vendet e rajonit. Pra, i gjithë samiti sot i fokusuar pra në aspektin ekonomik të marveshjeve, të lehtësirave, si që shprej dhe vetë kryeministri, i cilin fakt e ka ripërsëritur, për shembull, mos si pasti që kemi kamionët për shumë, të madhrave, të mos presin me ditë të tëra apo radhë të gjata, por brënda tre orëve të bëhet pra kalimi i gjithë madhrave në përmjet, ose e thënë ndryshe pra të mos kemi kufi në aspektin ekonomik. Ky është synimi për të hequr kufit në aspektin ekonomik, për të pasur bashkëpunim me zvendeve dhe kryeministri Edi Rama ka bërë thirrje që të lihen pas edhe ndasitë dhe konfliktet mes zvendeve të rajonit, duke ju referuar kështu duke lënë të kuptohen konfliktet mes Kosovës dhe Serbisë, të cilat për një kohë të gjatë vazhdojnë ende në fakt të jenë të tensionuara dhe duke mos arritur të ulen të pak në tryezën e dialogut për të zgjidhur mos marrëveshjet mes dy vendeve, më pas për të kaluar në një tjetër hap që do të jenë marrëveshjet ekonomike apo bashkëpunimi mes tyre dhe mes vendeve tjera të rajonit, pikërisht për të lejuar qarkullimin lirshëm të mallrave dhe për të pasur një treg unik të unifikuar mes të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor. Megjithatë, pavarësisht se flitet për një treg të përbashkët, për sa kohë ka një konflikt të hapur mes Kosovës dhe Serbisë, të cilat nuk po arrin të ulen në tryezë, duket se do të jetë e vështirë të arrihet 100% objektivi për të lehtësuar edhe lëvizjen ekonomike, lëvizjen e lirë të mallrave në të gjitha vendet. Razela, unë të falenderoj, do të jemi në minutat në vijim sërish së bashku, por çfarë ka deklaruar në hyrje të fjales hapse të këti samiti, vetë komisioneri për zgjerim, zoti Varheli dhe në pas kryeministri Edi Rama. Ndjekemi pjesë nga fjala komisionerit dhe kryeministrit Edi Rama.